përpara 10 ditësh nisi në komunën Kutalli rruga e cila shënoi një premtim të mbajtur të kandidatit për deputeta Astrid Veliaj. Ndërkohë tani më radhën e ka një tjetër rrugë rurale, po kaq e rëndësishme për veprimtarinë e përditshme të banorëve. Bëhet fjalë për rrugën e fshatit Samatic. Për 2 ditë marrën këtë rrugë, një rrugë fshati, e cila ishte bërë pengesë për nxjerrjen e prodhimit, për vajtjen në shtëpitë e këtyre fshatarëve, të cilët janë njerëz shumë punëtorë. Do ka marrë për herë të dytë këtu për të bërë një takim elektoral, por para se të bëhet takimin duhet të shifin rrugën, është bërë një mrekulli. Ne shumë shpejt mund të ta shtrojmë edhe me asfalt, nëse do të kemi kohë para zgjedhjeve. Banorët nga ana e tyre kanë shprehur mirënjohjen për ndryshimin e pamjes që është bërë rrugës, duke kthyer atë në funksionale. Kjo rrugë shërben rreth 200 hektar tokë, ku prodhohet bostan, domate, dhe shërben për 130 familje që nxjerrin prodhimet e tyre bujqësore, blektorale. Zoti Astrid brenda 4 ditëve ka kthyer përgjigjen pozitive dhe sot është dita e tretë e punimeve dhe kjo rrugë është në mbarim që është në shërbim të komunitetit. Banorët e fshatit Samatic, sidomos më kryesoria rinia e fshatit Samatic është e gjitha me zotin Astrid Velia. Dhe duke shprehur dhe njerë mirënjohjen dhe respektin për zotin Astrid Velia, ftojnë në emrin tim personal dhe gjithë shokve dhe miqve që ndodhen jo vetëm fshatin Samatic, po në gjithë komunën Kutalli dhe në qarkun e Beratit të ndihmojmë zotin Astrid Velia. Kjo është miqëndje për fshatin tonë dhe falenderojmë shumë zotin deputet, zotin Veliaj, që na ka mbështetur. Për 4 ditë kjo u bë një rrugë gjigante që kalojnë dhe vetura tani, edhe falenderojnë dhe suksese përpara. Kjo rrugë për bën deputet jon Astrid Velia, edhe ne ja dim shumë për faleminderit edhe dhe mbështesim gjithmonë. Shumë kishim premtuar edhe asë gjë nuk ishte berë. Erdi koha edhe themi se do ecim akoma më përpara. Shpresojmë dhe gjithmonë ata që do na ndihmojnë do të ndihmojmë. 100% na kanë ndihmuar. Meqenëherë brenda 10 ditë që ka vazhduar punimet e rrugës, ne na kanë ndihmuar shumë. Ju uroj një fitore sa më shpejt Astrid Velias, edhe jemi shumë kënaqur për punën që ka bërë. Ne mbështesim kur doja Astrid Velia të vijë, edhe ne do kemi bërë pamundur që ai të fitojë, edhe na vjen shumë mirë që të fitojë. Ndërkohë, fill pas këtij inspektimi, kandidati Veliaj ka zhvilluar takimin e radhës me banorët e zonës, tek të cilët ka shprehur vlerësimin maksimal për sensin vullnetar që ata kanë dëshmuar. Një shembull i mirë i vullnetarizmit është fshati Samatic, komuna Samatic, e cila nga më shumë nga gjithë tjerët ka një mobilizim të vullnetarëve të paparë. Dhe unë dua që këtë shembull tuaj ta ndjekin dhe komunat tjera, ta ndjekin dhe qarku Beratit, qytetarët e Beratit, të Kuçovës, Uzhdajgurore, Poliçanit dhe Skaparit. Më vjen mirë që jeni kaq kompakt, kontribuoni në të mirën publike dhe ne kemi nevojë për ndihmën tuaj. Kemi projekte për qarkun e Beratit, për komunat e Beratit. Ne brenda 2014-s nuk do lëm komunë dhe fshat pa ujë pishëm. Nuk do lëm komunë dhe fshat pa ujë për vaditje. Këto rrugë që shtruam sot 2 km/h me inerte, shumë shpejt do t'i bëjmë me asfalt. Kemi filluar fushatën me punë, po nuk marron fushata me datë 23. Ne vazhdojmë deri në shtator do të punojmë me punë vullnetare, se nuk jemi ata njerëz që vin për 2 muajt e fundit për të bërë fushata për të larguar, por ne do të jemi këtu së bashku për të përmirësuar infrastrukturën e qytetit. Deri në shtator, në shtator pastaj do të hyjmë parlament dhe të kërkojmë para nga buxheti i shtetit për të ardhur në ndihmë komunave, fshatrave, qyteteve të krahinës Beratit, sepse ëndrojmë të kemi një qytet, një fshat, të cilën mundet t'ju lejë vështirësinë e jetës, vështirësitë ju jep jeta. Banorët i kanë shprehur mirënjohjen e tyre, ndërsa kanë përcjellë disa nga shqetësimet mbi shkollën, sistemin e vaditjes dhe mundësitë e punësimit për të rinjtë e fshatit Samatic. Takojmë ball për ball. S'kemi, nuk vemi dot, nuk na pret njëri tjetri për të qarë këto halli. Kullimit e neve, e ngriti edhe mondi, e shberë gangrena madhe. Mbjellim dhe nuk korim dot. Hedhim plera për të marrë 100 kujtal të mate, për të lymë marrim 50. Shkak bedh vetë në kullimi. Shkollën e në qarë Samatic se shberë vitin 99. E din fare mirë, e shberë me i kushe skamaloze. Dhe ati e rezikohen 313 fëmijë të shkollës të fshatit Samatic dhe 17 intelektual, 330 veta. Mos shkolla njëra është problemi kryesor. Në kjetë se ju vini nga fëqarësimit, kemi bashkëbizetuar bashkë në një Berat me drejtorin drejtorin simore. Kjo është qeshja më kryesore për gjithë këta banorë të fshatit Samatic.
Në rrasë se bje një tërmet tre balë, unë jam ingjinier, jam ekonomist, jam në nësus. Këta fëmi mbetën brenda bashkë me mua. E dyta, përpunësimin e të rrive. Ne kemi 23 vjetë demokraci, sidomos për të rrinë të fshatit. Ka lindu fëmija vitin edhe një, ka marrë shkollën e lartë me masër e tërë, është 23 vjetë, ka marrë shkollën e lartë edhe për rrugëve të fshatit. Problemi punësimit fëmijëve në qytet ndryshon nga fshati. Qyteti ka hapësira më shumë. Vërtet e mund marrë diplomë juridiku ose diçka, mund punësohet me një ndërmarrje atje në Berat. Kurse këtu fshat vetëm punë, shteti ka shkolla dhe komuna. Komuna nuk merr, shkolla vjen nga Berati mësues. Pse të shkohet mësuesia që punësohen me ata që kanë marrur këtu në shkollë në fshat, pastaj të shkohet mësuesia që ose kërkojnë kuadër tjetër. Pyetja e tretë, drejtoritë e gjitha drejtorive, do fillon drejtoria kullimit. Drejtoria arsimore, ndodhë gjithë në Berat. Edhe nuk ka asë i punojës nga komuna Kutalli, jo, ne i kiki maru shkollën shumë mirë, për ata i vendosin në pipa me partia dhe nuk e di problemi e kullimit. Që mbytet gjithë kjo zonë këtu, që këta janë punëtorë gjithë, po vendosin gjithmonë me pipa me partia. Të ndryshojë procedurat, vendosin se ka kudra plot nga fshati. Duke qenë në fushën e arsimit, sigurisht është gjëja që më dhimbset më shumë, pasaj më dhimbset shëndetësia, pasaj infrastruktura. Duke qenë fushën e arsimit, po e them që unë jam i gatshëm që sot fillojmë së bashku me punë vullnetare të bëjmë një shkollë model. Të bëjmë një shkollë model pa me tarifë zero, ashtu siç e ka shteti, për fëmijët tuaj, por atë që kemi ta riparoj, po mos të presim dalim nga buxheti i shtetit se kemi ca gjëra që rregullojmë së bashku. Kështu që unë jam i predispozuar t'ju ndihmoj sepse me gjithmonë jeni njerëz të përkushtuar ndaj punës, ndaj familjes, dhe kjo është gjëja që më dhimbset më shumë. Për sa i përket fëmijëve të arsimuar, të shkolluar me master, këtu nuk do të ketë japanxhi nga Berati për të ardhur dhëmësim këtu. Ne shqyrë që kemi djemë tanë që janë shkolluar, na janë bërë me mastra dhe këta do drejtojnë shkollat, qendra shëndetësore, do drejtojnë ujësielësat këtu, do drejtojnë vaditje këtu, dhe nuk kemi pse të marim nga Berati të sjellim këtu. Ne do të asistemojmë këtë me hyrje në parlament, do të jemi bashkë me ju dhe do të japim drejtim shumë gjëra. Do i vëmë pikat me i, kini besim ke unë, sepse e vetë nga gjë që më dhimbset drejtësia dhe digniteti njerëzve. Ky popull është demokrat me zemër. I ka rënë mirë edhe keqja që komuna aty është e majnë, ka shumë halë e popullin. E besoj se ti jetë deputet, po ti do të qash halë të gjithë ti popullin. E do jesë me nele, kur do e? Unë qua me në vetë qela. E themë se votoj gjithë një, si lagje djastas atje poshtë. Edhe me bindje të plotë, po të drejtojmë tyja se Partia Demokratike me Sali Berishën në krye ka gjetur Zotit vendi këtu. Edhe ti quaj deputet. Astrid Veliaj, du të ishe deputet para 4 vjetës. Për arsye në fort, po flasë ishë kandidat i 2007-ës. Sa Matica në 2007-ën që kam kandiduar për kandidat i drejt për drejt i Partisë Demokratike, ka qenë me 103 vota për PD-n. Kur kanë kandiduar tashi, sepse ky popull do thjeshtësi, do qetësi, do korrektësi, do njëri punëtor të vëj pikat mbi i për të rregulluar problemet që ka ky komunitet. Dhe ke bazën më të fuqishme të PD-s, ke respektin më të madh, se Berati do Beratasin. Njëri punëtor, njëri u që i dha fizionomin Beratit, sepse Edi Rama po të shanë për shkollën që i këborë ti në Berat, për të dhenë dije gjithë jugut, gjithë Beratit, gjithë zonës që janë për rreth. Edi Rama, erdi ullë sa Matis, dhe premtoj shumë, ke premtoj, të ullët qmimi i domates, në kohën që ishte 350 lek të ullët me, kur kose domates është 500 lek. Dhe sa më dizarët, ta që, këta djem, të familje kajtë ndërura, kajtë punëtor, të sakrificës,
do ta pranojnë edhe ramën të ulëshmin e ndërmatës, prodhime e tona, djesën ton, apo do prezentesin Astrid Velijën. Berati ka kaq forca, ka kaq energji, të respektoj njeriu në ndërruar sepse problemet, flasim për komunë të majtë, problemet që ka lënë mbrapa qeverisë vendore për i bënë zoti Astrid Velijaj. Janë të qeverisë vendore. Çfarë do bëjnë Partia Demokratike në këto 4 vjetë për jetën kulturore të fshatit, se në 8 vjetë s'kejmë para asiloj investimi në fshat flasë. Jo në qytet, flasë gjithmonë në fshatë. Ne jemi shumë të interesuar për rinin që për ta shkolluar, por dhe për ta argëtuar. Ne kemi shumë probleme dhe mberat me pjesën e rinis që nuk për argëtojmë do, se s'kemi palat sporti, s'kemi fusha sporti, s'kemi kalqeto, s'kemi fusha basketboli, volejboli, por ne do t'i bëjmë, njëkosisht dhe për fshatat, ne do t'kemi projekte fusha futboli, qëndra sportive, palat sporti, do t'sa, falenderojmë nga zemra zotin Astrid Velija që na vjen sot këtu e përshëndes në radhë panjën për rrugun që na beri e falenderojmë nga zemra Astrid Velin deputet në zonën tonë. Unë jam studente, këtë vit marrë maturën dhe duhet falenderoj zotin Astrid Velijaj për gjithë Universitetin e Beratit që ka qenë një risi e re për neve me tarifa shtetërore. Gjithashtu, pyetja ime është, a do të ofrojmë bursa për nxënës që kanë mesatare të lartë dhe si janë mundësit e punësimit për këta nxënës që mbarojnë këtë universitet? Faleminderit. Ne do të ofrojmë bursa për studentët excellent, por do të ofrojmë bursa për fazën e dytë master, 3 vjetë e parë master do të ofrojmë bursa, dhe Universiteti Berati është bërë për djemët e Beratit, vajzat e Beratit të tjerë do shkollohen dhe do të drejtojnë universitetin dhe do marrin universitetin në dorë djemët e Beratit, vajzat e Beratit, intelektualët e arsëm të Beratit që do dalin nga ky universitet dhe hapësirat janë pafund. Ne mendojmë që brenda 4 apo 6 vjetë ta çojmë numrin e studentëve 20.000. Me 20.000 studentë do të kemi 2500 punësuar. Tek lagja ime që të gjithë janë demokrat, neve kemi pasur një poshtërim jashtë masë nga Partia Socialiste ndaj nesh si demokrat, dhe gjatë këtyre 8 viteve nuk kemi pasur asnjë lloj investimi në komunën. Jo. Uroj një fitore sa më të shpejt që këto premtime që ju po na jepni, po na premtoni, të paktën t'i bëjmë realitet aq sa i meritojmë neve. Ju faleminderit, fitore.